Kjo pak o e lidur me Natri Bank ka vënë ankth para ditën e sërshtunës banorët e një lagje në kryeqytet. Fillimisht u dyshua se në pako kishte lëndë eksplozive, por kjo alarm ashtu si dhe në shumë raste të ngjashme rezultoi të ishte fals. Pakoja e dyshimit ishte vendosur pranë një supermarketi në rrugën Haxhi Sendalliu, rreth 100 metra larg prokurorisë së Tiranës. Me njerë në vëndjarën bëriti njësia anti-eksploziv. Ekspertët kryen shpërthimin e kontroluar të pakos, nga ku rezultohi se brënda sa ishin dy qese të vogla, të mbushura me kartona dhe plasmas, të gjitura me natriban. Si pas policis, dyshohet se pako është hedhur qëllimisht për të krijuar panikë.